Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Falënderojmë Allahun azza wa jall për të mirat që na i ka dhënë dhe lutim Allahun azza wa jall të na bën nga robët e tij falënderues. Jemi edhe sonte në takimet e radhës dhe jemi duke mësuar ligjërat pas ligjërate për mëkatet e zemrës. Në takimin e fundit kemi marrë një plotësim që ka pas të bëjë me një nga smundjet më të përhapura, më të rrezikshme që padyshim rrezikojnë çdo kënd prej neve. Për smundjen e hasedit, zilis, e cila fatkeqësisht nuk ka mshiruar askën, por fatkeqësisht ka përfshirë shumë prej njerëzve dhe më e keqja është se ka përfshirë edhe shumë prej muslimanëve. Andaj kemi marrë në pjesën e parë për rrezikun e kësaj smundje dhe në pjesën e dytë për disa metoda fetare shariatike që i ka përmend shariati, të cilat na nevojiten na duhen për të shëruar nga kjo smundje. Sonte me lenin Allahut azza wa jall jemi në takim me një smundje të radhës, tjetër padyshim për smundjeve të rrezikshme, për smundjeve të këqija që rrezikojnë raportin e besimtarit me Allahun azza wa jall, rrezikojnë xhenetin e tij, rrezikojnë ahiretin e tij e kështu me radhë. Ky është një mëkat që në vetën e tij është i ndërlidhur me mëkate të tjera. Andaj do të fillojmë sonte të flasim për të, pastaj në të ardhmen do të flasim edhe për mëkatet e radhës që ky mëkat është i ndërlidhur me to. Fjala është për një mëkat që kur të përmendet emri i tij ndoshta pak prej njerëzve do t'ja kenë frikën se e kanë. Mirë po, kur do ta shqellojmë definicionin e këtij mëkati dhe si e kanë definuar dietarët e Islam, do të shohim se ndoshta të gjithë ne jemi të rrezikuar apo të prekur nga ky mëkat apo nga kjo smundje. Këtij mëkat në gjuhën arabe i thonë el-ujb, vetpëlqimi. Do të thotë që njeriu t'i pëlqen vetja e tij, njeriu të jetë i kënaqur me punët e tij e kështu me radhë, prej definicioneve që do t'i marrim inshallah në vijim. Dietarët Islam kur e kanë definuar ujbin, vetpëlqimin, e kanë definuar me definime të ndryshme. Dhe lloj-llojshmëria e definimeve nuk nënkupton kundërshtimin mes definimeve, por të gjitha këto definime plotësojnë njëra tjetrën. Andaj dikush prej dietarëve i është qasur kësaj smundje nga një kënd dhe nga këndi që i është qas e ka komentuar dhe e ka definuar, e dikush tjetër i është qas nga këndi tjetër dhe nga këndi që i është qas e ka definuar, kështu që të gjitha këtu e plotësojnë njëra tjetrën. Andaj çfarë realisht dietarët kanë thënë për ujbin? Disa prej dietarëve, sikurse është një i njohur në definimin e termeve, i quajtur Raghib al-Asfahani rahimahullah, thot për ujbin kështu. Ujbi, na kështu të e përdorim term shariatik, nga se kemi përtyrë si vetpëlqimi, apo njëri me i pëlqy vetja e tij. Shariatikisht çka është kjo? Thash, dietarët e kanë komentuar në mënyra të ndryshme dhe kanë definuar, një prej tyre është ky që do ta përmendim tash me lenin Allahut azza wa jall. Raghib al-Asfahani thot se vetpëlqimi ose ujbi është që njeriu të mendon se meriton më tepër se që i jepet. Apo meriton më tepër se që i jepet. Pavarësisht kjo që i jepet është nga Allahu apo nga njerëzit. Do të thotë ky njeri mendon se Allahu duhet më shumë këtë njeri më nderuar se që po e nderon. Duhet Allahu xhallahu ala më tepër të përgjigjet lutjeve të tij se që po i përgjigjet. Duhet që Allahu xhallahu ala më shumë më erujt nga sprova se që po erujt. Ndoshta nuk e flet me gjuhë, por jo me gjuhën do të thotë e gojës së tij, por me gjuhën e zemrës së tij ky kështu flet. Komunikon me Zotin e tij. Ose mendon se tek njerëzit nuk respektohet sa duhet. Tek njerëzit duhet të ketë një pozitë më të madhe, respekt më të madh se ajo që i jepet. Në këto dy rrafshat, thot Raghib al-Asfahani, qoftë në raport me Allahun azza wa jall apo në raport me krijesat, në qoftë se mendon se meriton më shumë se që i jepet, kjo është smundje e zemrës dhe mëkat i madh. Disa të tjerë kanë thënë se ujbi vetpëlqimi është që njeriu ta stërmadhon begatin që Allahu ja ka dhënë. Dhe nga stërmadhimi i begatisë të mbështetet në te, duke
pastaj llogarit në begati e duke e harruar dhuruesin e begatisë. Që kjo është e rëndësishme. Kjo është definicion apo të shkurta, por në vetë e tyre përmbajnë domethënie të shumta. Çka po thotë definicioni i dytë për ujbin? Po thotë është të stërmadhuarit një begati Allahu ta ka dhënë dhe e ka kaq hapësirën. Ky ka qef këtë begati me rrit që kaq me bo. Dhe pastaj duke shikuar këtë begati sa është e madhe, fillon me mendu se me këtë begati pavarësohet nga Zoti xhallahu ala. Do shta nuk e thot me gojë si kurse e thash, por gjendja e tij faktike, praktike, dëshmon për një sëmundje të thellë në zemrën e tij. E definicion të tjera të shumta që dietarët i kanë përmend do të thotë lidhje me ujbin. Prandaj ky mëkat është mëkat i madh, mirë po subhanallahu. Kur jemi tek definimet, dua me thonë një sen më rëndësi tek ky mëkat. Dietarët e kanë përmend se ky mëkat tash e mësuam çka është spoku definicione përgjithshëm, do ta zbërthejmë inshallah në vijim. Mirë po dietarët thonë se ky mëkat nuk zgjat shumë. Nuk mund njëri gat me lart me këtë citat, ose kom u shëru, edhe nga pozita, nga smundja e vetpëlqimit kthehet në modestinë e duhur, ose do të fillon të evoluon kjo smundje një mendjemasi dhe kufër. Kjo gjendje nuk është stabile. Do smundje janë stabile, çati për ndonjëri, gjithë çfarë smundje ka. Ka ardhim të më shumë më pak, po çfarë smundje ka. Kjo smundja ju në sonte si ka kështu. Po njëri me këtë smundje nuk mund të rrinë këtë situatë. Por ose do të përfundon në kibër edhe në kufër, sikur do ta përmendim, ose do të pendohet edhe të kthehet në modesti. Prandaj kur ka vull dieto për modestin, kjo është tim nga veprat e zemrës, nuk nga mëkatet e zemrës, mirë po është ndërlidh me këtë që po flasim vetëm shkurtimisht. Dietarët kanë thënë se në qoftë se njeriu tregohet modest dhe për gjatë kohës që tregohet modest, e ndin veten se është modest, nuk është modest. Nga se modestia, sikur se ka thënë Qayyimi, është ta shohësh veten në subhanallah. Dëgjoj këtë me vëmendje. Ibn Qayyim rahimullah ka thonë, modesti është atëherë kur e sheh veten nën pozitën e veprës, jo mbi pozitën e veprës. A kuptove? Çe shembull konkret. Ti e ke pa njëri të varfër dhe të shkret, apo? Edhe ke thonë, për marë për rri pak me qëtë njeri, për rri pak me qëtë njeri. Duke që me këtë njeri, shpirti më zemra për tëtë, apo? Ti e maj mirë, ti meriton me në dikun të tërë, po je modest, që e so modest, si ti përën me këta, apo? Do me thonë, ti po praktikon modestin, apo? Ndërso po e ndinë se ki venin që tërë, së është ke modesti? Modesti është kur duke praktiku modestin, e dhe se që tu je, si dikun tjetër. Ibn Qayyim rahimullah thotë, kjo mësimi jetës o vëzni. Wallahi kurse më rrë pësën shumë keq. Thotë që kjo veni jam, krejt qka është për të kësaj begatia Allahut është nësë meritoj. Pra dhe shiko, sa halë fërkohet modestia me vetëpëlqimin. Për këtë arsye, thotë Ibn Qayyim rahimullah së kurse e ceka, në qofë se e ndijen gjatë procesit të modestisë, se e ki venin më nalt se ku je modest, atër gabim është, nuk është më modesti më opë. A do në argument për këtë? Për Kuranit. Dhe gjene me mene këta jetë të fjallë Allah o gjende vala. Dhe gjene këta jetë me vëmendje. Kër Iblisi dëshiraj me nëzir Ademin a.s. me gruan e ti Hawan për gjeneti. Allahu Jalla wala këtë ngjarje e përmend në shumë ajete kuranore. Për tyre në surën A'raf. Në surën A'raf Allahu Jalla wala përmend se si shejtani i u afrua dhe i bëri vezvese dhe cytje dhe mënyra si e bëri këtë. Të ajetet ku flasim për cytjen që shejtani ja bëri Ademit, vëllazi, pe xhenete kanë thirr pejgamberin. Çuçi ka bëu kësaj puna ata. Kjo kallaj nuk kokon. Njerin e parë, Allah me dorë të vetë e ka kriju. E ka shtin xhenet. Ka arrit Iblisi me nxirr për jashta. Kjo është mjeshtri. Nasim xhenet.
A i mrena u konë, para mëna e kanë zjetë, është para mëna kur sjeti mrena e që ka të bëna. Me qka i është afru shejtani Ademit a.s. Dëgjë këtë shprehje në 2 fjalë veç. Nuk është fjali, 2 fjali ka. Krejt që ka thamë deri më tani bëhet e qartë. Allahu Jalla Wala thot, fadallahuma bi ghurur. Shejtani, kër e ka cyt Ademin a.s. Allahu Jalla Wala thot e ka përdor një metodë që quhet dallahuma bi ghurur. Te që kja e ka bo krejt. Qka është dallahuma bi ghurur? Këto dallahuma një edhe gurur zbashkon me zvete, nga si jenë të kundërta. Shejtani i ka bashku, sikur se plot njerëz bashkojnë, i ka bashku në t'jashtëmën ka e ka bo njonën, e të mrashmën e ka pas tjetërën. A kuptu që ka bashku? Si ka bashku të dyjet praktikisht, jo. Njonën e ka pas për reklam t'jashtëme, apo? E tjetërën e ka pas për mrena. Qka është dallahuma bi ghurur? Për cëllë e fjallën e Zotit tëmë me vëmendje. Dallahuma të delli në gjuhën arabe i bjen kur dikush prej në alti bjen poshtë. Apo? Që kjo të delli? Dallahuma kur dikush prej në alti bjen poshtë. E gurur është mashtrim që njëri e ngrit vetëm mbi pozitën që e ka. Që të kundërta. Allahu Gjellara pa e përmen se shejtani u tregua modest me Ademin e Alejsan për shkak që t'ja përëm nasihatin. Unë e kom për mirën tone. Ullë në gjojtë për Ademit a.s. Kjo dallahuma. Ndësë në shpirë të kishte, unë e maj mirë se kë. Apo, mrena e kishte si e maj mirë. Ndësë për jashtë demonstron të modesti. Që kjo së është modesti pra. Allahu kësaj tha kibër, edhe e përzoni për rahmetit tia. A kuptove? Dallahuma bi ghurur. Prandaj modestia dhe vetë pëlqimi janë dy të kundërta. Po fatkeqësisht nga njëre nga vezvesa e shejtani çka bën? I paketon një pako, edhe del diqysh për jashtë, dhe sa mrena është komplet ndryshe. Andaj pamundson komunikimin e t'jashtmes me të mbrëmshmes dhe komunikimin e mbrëmshmes me t'jashtme. A kemi një kësot defekte të këtij komunikimi të kundërt mes t'jashtmes dhe të mbrëmshmes? Po kemi. Edhe kjo s'është mejdani i parë ku kemi kundërshtime, po son të është dirë si për këtë, andaj po e përmeni. Prandaj, a ka mundësi që njeriu në veprimet praktike të jashtme të jenë tërësisht modeste, por nga mrena të ketë vetë pëlqim? Allahu tha që po, nga se shejtani që shtu ja boni apo. Dallahuma bi ghurur. Në surën A'raf, Allahu Jalla Wala e përmend dhe surë tjera rastin se si shejtani e mashtroi. Pasi këtë e kemi të qartë, mune me vazhdu të ashlirë shumë. E kuptu definicionin që ka thamë ulemat që ka thënë, për ojgjbin edhe vetë pëlqim, nuk e nuk të këthejme atje nga se e thamë në fillim. Kur flasin djetarët për vendimin e shëratit për këtë vepër të shëmtuar, pa dushim se ka i gjma, ka konsenzus të ulemat se thënë se kjo është për mëkateve të mëdha. Madi Ibn Qayyim rahimullah thot, në fjallë të gjatë, për në fund, thot Ibn Qayyim rahimullah, dhe si pasoj e kësaj e qkafit, do të ceku pak më vonë. Thot njeriu goditet dhe preket me smunje ujgjbit edhe rjas. Ujgjbi është vetëpëlqimi, rjaja syfacia. Thot të cilat në esenës janë më të këqija se zinaja dhe vjedhja. Po me që të kuptim, që po flasëm naftën. Iblisi ka po, ma kjajtë se dikur që i pën zina naftën. Ma me që të kuptim naftën. Dhe së Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah thot kështu naftën. Thot edhe shpesh herë ndodh, sikur se të kanë fillim. Thot Ibn Taymiyyah rahimullah, dhe shumë shpesh ndodh që të bashkëvepron vetëpëlqimi me syfatësi. Thot nga se në qoftë se syfatësia, kështu këta mjek të zemrës që vëllazënjave, ta dinë zemrën më mirë se ti. Thot Ibn Taymiyyah rahimullah, në qoftë se syfatësia ka të bëjë me pjesëmarrjen e krijesave në hisën e Zotit, a që kjo syfatësia? Që ki ibadet është hisë e Allahut, apo ti po i bën pjesëmarrës në këtë hisë të Zotit njerëzit, që kjo syfatësia? Thot Ibn Taymiyyah rahimullah, në qoftë se syfatësia është, apo pjesëmarrja e krijesave në hisën e Zotit, atëherë vetëpëlqimi është pjesëmarrja e nefsit tonë në hisën e Zotit.
pjesëmarrës nefsin e bën që aty ku ka Isa Allahu xhallahu ala. Dhe thot njëri ka dështuar në iyyake na'budu e tjetri ka dështuar në iyyake nasta'in. Iyyake na'budu vetëm ty të adhurojmë, apo e kundërta e kësaj është në bë pjesëmarrës dikon. Wa iyyake nasta'in vetëm pe ti ndihmë kërkojmë. Njëri nga vetëpëlqimi i tij thot unë këtë punë vetë kryj. Harran që në Allahut e ka ndihmën. Andaj këtu vjen dështimi te iyyake nasta'in. Për këtë arsye thotë Ibn Qayyim rahimahullah, ai që e realizon iyyake na'budu pastrohet nga sifasia, dhe ai që e realizon iyyake nasta'in pastrohet nga ujbi, nga vetëpëlqimi, andaj bëhet i gatshëm që të fillon me lutje ihdina siratal mustaqim. Mirë, po me riyadhë dhe vetëpëlqim spranohet ihdina siratal mustaqim. Prandaj edhe thush ka dhënë ihdina siratal mustaqim, halana kanë me dalalete pe të kaluamës ato. Këto janë rregulla që ulemat i kanë përmendur ato. Mirë, dikush thotë, po ky ders ndoshta është për dikon tjetër, nuk ka për neve, unë e bëllëm kjo është ders për sahabe. Nëse nuk ka për neve, për sahabe është ato. Allahu Gjallahu Ala thot në surën e Tauba, kur flet për luftën e Hunenit. Allahu Gjallahu Ala thot, wa yawma Hunenin, idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Allahu Gjallahu Ala thot, edhe ditën e Hunenit, idh a'jabatkum, apo ndëgjoni fjalën e ujb, idh a'jabatkum, sahabëve po i thot, kur ju fillojnë me ju hi vetja në hoj se kalabllak jeni aftën. Jena bo shumë tash, si jem si në bedër më të ligë, tash e u ka të më qefin. Apo, e harruni iyyake nasta'in. Allah thot, falem tugni ankum shay'a, s'ju boni pun kur që kalabllaku, hupët. Andaj u shpatallun, fillun me ikë. Pejgamberi s.a.s. hipi mbi devën e ti dhe filloj të thras, ana nebijun la kadhib, unë jam i dërguar dhe s'është kjo gënjeshtër, unë jam nipi Abdul Muttalibit, që të kthejnë njerëzit, i vetmi që i qëndën në afërsisht e Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu hapta. Para mëna, Allahu pot idh a'jabatkum kathratukum, ju mashtroj kalabllaku, ju mashtroj pasunia, ju mashtroj shoqënia, ju mashtroj krahu, apo sa herë në njerët ndodh me pas problem, thosh krahun e fortë kam, hen hapta. Cilin krah këtë fort? Familjen, shoqënin, që kjo Allahu thot skryjm punë apo. Unë kam të kallëzuar që skryjm punë apo. Në Hunenin që ka kry punë. Andaj, qyre sa shpesh të prejk ujbi, kjo e dersi sahabeve. Na në Hunenin si në konë, në Hunenin kush e konë? Asab të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Gjithashtu, thët pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, në hadithin që e transmeton Bukhariu dhe Muslimi, në sahihat e tyre, thët Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, bejne ma rajulun jemshi, në të kaluarën, një njeri ka qenë duke esur rrugës dhe në moment i ka ardhur çfarë tesha ona, se ti s'ka kërkosh. Apo i ka hi vetja në hoj për teshat e veta vllazin qëra. Duke esur rrugës së kon. Pejgamberi po thot nga vetpëlqimi i madh Allahu xhallahu ala ja ka hap tokën, e ka gëlltit toka, edhe ai është duke rrukullis brenda tokës. Je të gjel ka në hadith, çka i bën e të gjel. Njëri kur a ke pa kur bën njëri pini kodre të madhe apo edhe pini guri bjen një guri, goditja për ati guri e gjunë guri tjetër, apo të një për ati guri, para më këtë soptim për i guri në guri, që shtu është duke ra kë njeri ila jo më në qiyame, kur s'nalet, pëse i ka i vetja në hoj për tisha që i ka veshër. Që kënë rëziku i ujbit, që thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Gjithashtu ka ditët shumëta që pejgamberi sallallahu i ka përmend lidhe me ujbin, mirë po, për i përmend e disa fjallë të sahabëve dhe selefit për këtë çështje, për të kaluar pasaj tek disa pika të rëndësishme të dersit për shkak edhe të kohës që po kalon shumë shpejt. Ibn Mesudi radiallahu ta'ala nuk ka thonë, el halaku fi ithnain, shkatrimi i një njeriu është në dy punë kryesore, el kunutu o el ujbu. El kunut çka është? Kunut është njeri me hub i myti nga mëshira e Allahut azza wa jall. Qa mu pënduane, qa kumbone kunut, apo edhe ujbi vetë pëlqime. Djetarë kërë kanë komentu këtë fjallën e Ibn Mesudit, pësa thu valë, do më thonë, pesimizmi dhe vetë pëlqimi, janë shkatërruse për njëri, nga se të dyjet e pengu njërin për punës. Njëri u që është do më thonë, i dëshprum, pesimist, këj a bëndi qka që Allah mja falë gjinat? Jo, qka më munone? Ta njetën ka shku që më falë që 50 jetë tash kështë e po qëna për falla,
apo ky njeri tek që tash ka nënshkru shkatrimin e tij apo. Nga se ky kur spendohet, nëse me këtë mentalitet i qaset mëkateve të tij. Dhe ai që ka vetë pëlqim, do çka më punone? Veç një punë, mu Allah më bë kabull, so ke që apo ne apo. Ky kur s'punon. Andaj ujbi, edhe domon vetë pëlqimi, edhe pesimizmi dhe dëshpërimi ato që e shkatron një njeri apo. Ndërsa Bishr ibn Mansur ka qenë për djetarët që ka qenë njërë më adhurim të Allahut Azza wa Jall. Një ditë për ditëve thot kështu apo. Ishte duke u fal. Edhe vrejti që një njeriu duke prit, don po i sillet për rreth, po shkon, po ulet, po qohet, don po jep shaj se po të prit. Atëherë kur e kyti namazin, i u kthi këtij njeriu që e priste. I tha, mos u mashtro me namazin tim. Apo? Mos u mashtro me këtë që e pe. Nga se edhe iblisi ka qëndru gatë në prezencën e melekeve si adhurues, pastaj është bërë ata që është bërë ata. Andaj mos përmend dikun se kjo s'është kur gjë, që ke pati në krahasim me çka muna une më u bëj keq atë. Ndërsa i kanë thonë Aishës radiallahu ta'ala anha, meta yakunu ar-rajulu musian, kur një njeri është i keq. Një njeri kur është i keq, onën e besimtarve, ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, kur i mushet mene se është u bo mirë atë. Tash e sqarojmë këto, veç manin me të kuptimin njëre, tash e sqarojmë çka i bjen kur ti mushet mene çështë që tash i kallzojmë inshallah. Tjetër çka po duhet të thonë si pika radhës është ajo që ti kanë fillim. Se vetë pëlqimi nuk është stacion ku nalet njeri, por përfundon tek kufri, Allahu na ruaj, nëse nuk pendohet dhe kthehet tek modestia e kërkuar. Unë pjesikur disa shembuj, do të që i kam përmend dietarët se si kanë përfunduar ata që kanë pas veten huj, e kanë pas veten të dashuruar në vetën e tyre që kanë qenë. Ju ka pëlqyer shumë vepra e tyre, aktiviteti i tyre. E këto do që i kanë pas. Ku kanë përfunduar? Një ditë transmetohet se me një vend për i vendën të muslimanëve, do të është në Basra konkretisht, i ka kaplu një trishtim banorët e Basrës. Një trishtim i ka kapluar banorët e Basrës. Për shembull ka pas mundësi me qenë një termet, apo ndonjë vërshim, çka do të thotë që njerëz friksohen për ti. Edhe ka dalë një njeri për tyne, një i dishëm i tyne ka dalë, edhe ka dasht me i këshillua pëta. Edhe i ka këshillu aq bukur, sa që ka ndiku fjale e ti që ata qetësohen pëta. Ka ndiku fjale e ti që ata qetësohen, që ka që fa ligjerusi. Duke dalë për xhamis, një njeri ka thonë, Allahu na i shtoft si ti. Allahu na i shtoft njerë si ti, apo? Ky njeri i këshpakon shumë në huj, apo? Se këshbar mene se kryon Allahu mos jaja, apo? Edhe kështon mos e ngushtoni Zotin, apo? Allah, a kufër kjo? Kufër. Për çka ka përfundu? Prej ujbit. Vetë pëlqimi i grumbulluar, në momentin e parë ka qenë kufër, apo? Mos e ngushtoni Zotin se s'kryon mos jaja, apo? Ka njerëz që se thënë me gojë, po ka mundësi menja i shkan këherë apëtan se qështu si une mos vjen kosh apëtan, Allah në rujtë. Që si njeri apëtan, që si i meq me mos s'kel në tukë, Allah në rujtë. Që si i shkallëtni, që si i zote, që si trimi, që si bujare, që si, shtire marë. Që ta musliman mu, një 100 vjetë që vjen mu që si dikosh apëtan. Që të më po me shku menja apëtan, ka fillu ojqë me tash me ndurë në gjyren, Allah në rujtë, apo? Ka fillu me marë në gjyrë të kufrit. Ka se thash përfundon kufër, s'rrin rahat kjo, nuk rrin me një ven. Gjithashtu edhe thuhet për njërin që ka qenë duke nejt ullur, edhe një gru ka qenë duke kaluar rrugës dhe i ka thonë, o rabi Zotit, ka rruga për qitë ven, ka thonë, rabi Zotit për duk nëna, rab në kuptim i ka kuptu në nqmim. Unë jam nëj, ta shej ka shku mene ti Allah në rrugët. Shembull që banal, s'ka në mi përmen, apo, veç po du mi cikë si shembull konkret, praktik, se qysh evoluan vetë pëlqimin në një situatë tjetër, që është shumë e keqe se vetë pëlqimi. Dhe lëshmëria e
këtij mëkati me syfacin, me kibrin, me ndjemadhsin, gjithashtu me nënçmimin për buzën njerëzve, kufrin e kështu me radhë, është shumë e qartë dhe evidente që disa prej tyre na i përmendëm deri më tani. Mirë, njeriu me çka mund të mu tregu, domethënë me çka mund mu tregu me këtë smunje? Çka mundet me ndikun në vetëpëlqimin e tij? Shumë. Një prej tyre dietarët e kanë përmendur se është njeriu të hinë vetja në hoj për trupin e tij apo. Apo çdo minutë nëse është duke ushtruar, për shembull, apo ose është i ka flokë të mira, çdo orë qyren pasyre. Çish më duket kjo flak, çish më duket kjo, a ju ka rrit në muskull në dorë, në muskull në gjak, silikon, a ju ka bërë diçka kështu, që kjo është xhbi apo. Në trup apo. Andaj Allahu xhallahu ala ka thonë për munafikat apo. Se ty të pëlqen trupi ty në zhvilluar apo. Mi pa ata që kanë khushubun musannada apo cungat pak dhëndën ata apo. Kur gjë s'kan ta heq, ç'prast. Apo s'kan ta kur gjë. Muslimanit me muskull që i kapën. I zbrast është ajo apo. Dhe njëri po mund ka me kap vetëpëlqimi, nuk ka vetëm me ibadete, me adhurime, po me trupin e tij, me pamjen e tij, me bukurinë e tij, me shumë të tjera që dietarët i kanë përmend. Një prej tyre është që njeriu domthon të hin vetja në hoj, vetëpëlqimi të vijë nga fuqia e tij apo. Këtu është që përshkon fjala, këtu pitutën, këtu pikin apo njerëz fillon me vetja në hoj. Unë ka të shkoj çdo problem, unë këtu e kryej apo. Vetëpëlqimi hin nga kjo dera apo. Vetëpëlqimi nga pasuria, vetëpëlqimi nga ana e pozitës, vetëpëlqimi nga ana e preardhjes. Apo preardhje, gjyshja me stagjyja tonë xhallar në kont, ti po më kallzon. Vetëpëlqim apo nëna të bardhë një zia, ta zina atë kuq, nëna të verdh, apo me ngjyra, me raca, me gjuhë, me këto vetëpëlqim apo. Pejgamberi ka thonë: "Da'uha fa innaha natina." Hodheni këtë lloj të mburjes me ngjyra e me gjuhë, nga se është e pis, është e dytë. Nuk duhet besimtar me këtë të mburë dhe të mendon se është më mirë se të në këtë bazë. Nga se Allahu xhallahu ala thot: "Inna akramakum indallahi atqakum." Më i ndershmi tek Allahu s'ka thonë është më i bardhi apo më i ziu, po ka thonë kush është më i devotshëm. Ai që është më i devotshëm, çfarë është më mirë tek Allahu xhallahu ala? Atë me çka po mburresh? Sikur se ka thonë Ma'ruf al-Karhi një pediatrat më i ka thonë njëri që dy herë shkon vetë ditë apo në zi me çka ka më mburrë apo. Apo dy herë është vetëm çkush je? Apo me çka ke më mburrë vëllai? Se çka je? Andaj vetëpëlqimi me shumë aspekte, edhe në fundit ndoshta vetëpëlqimi me mendimin e tij apo. Ka njerëz që e kanë një mendim, edhe mendon se kësi mendimi kurkush se ka apo. Që kështu me mendu kurkush nuk din apo. Edhe jenë vetën qef nga ana mendimit e tij apo. Të pa argumentuar, të pa zbat, të pa bazuar, të pa këshilluar, të pa konsultuar kështu me radhë, dhe mendon se mendimi i tij është ai që fatkeqësisht musliman s'pe marrin se më bë më marr ton selamet këna me dalë apo. Kështu mendon. Andaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Urdhnani për të mirë, edhe ndalini nga e keqja deri kur? Derisa të shihni shuhan muta'an." Një kooperaci ekstreme. Kooperaci e tmerrshme, shuhan muta', wa hawan muttaba, edhe epsht pasum, kur kush s'ngan, as kur kush s'pason argument, ton çështi pikën qefin njek apo? Edhe kur shihni që njerëzve po ju hin qef mendimi i tyre, atëherë në këto situata ka thonë pejgamberi, "Skryjm po uni për mirë ndalimin nga keqja. Tani nisem u marr me veten tonë, mshëlë dikun edhe s'ki çka bësh ti me ata njerëz më. Kur një ti pëlqen mendimi i tij. Mirë. Këto ishtë disa fusha ku mund njëri të preken nga këto smundje. E ngjashme me këtë vëllezër nderuar është të themi kështu. Unë nuk e di a kam vetëpëlqim, për shembull me fuqinë time, me emrin tim, me pasurinë time, me fuqinë time, me dijen, nuk e di atë. A ka mundësi ma konkret na tregu si ka mundësi të duket një njëri që është i prekur me këtë smundje? Një nga dietarët i ka përmend këto tri
manifestime, nuk janë të mia, janë tina. Apo ai ka përmend to, unë po do më u cek ju apo. Do të thotë qysh mundesh ti me e vrejt vetën tonë se je i prekun apo je i rrezikuar që të prekësh nga kjo smundje. Thash dietari sa mi kanë përmend 3 prej kryesorëve. E para është, ka thonë dietarët, se një nga manifestimet kryesore të smundjes së vetpëlqimit është preokupimi i njeriut me atë që nuk i përket. Preokupimi i njeriut me atë që nuk i përket. Do të marrit e njerit me punë të hallkut, i bjen se ky është, mashallah, i ka kry punë për veti. Tash u merret me ndrejt tjetër. Kjo është një reflektim i drejt për drejt dhe praktik i vetpëlqimit ato. Për shumë çështje. Çdo gjë që nuk të përket, në qoftë se mirësh me të angazhon dhe të preokupon nga ajo që të përket. Dhe gjithmonë kimë met i mangët në çështjet e tua, në qenien tënde, në adhurimin tënd te Allah xhallahu ala, dhe as nuk kimë ndrejt veten e as nuk kimë ndrejt tjetër. Çdo kush pranoj apo nuk pranoj, e ndiju apo nuk e ndiju, që mirët me atë që nuk i përket, nuk është punë etike, kush se vetë për këtë punë. Kjo është në vetpëlqimi. Për çfarë arsye? Nga se kjo nuk është punë jotja. Fakti që po mirësh, po ja jap një pozitë vetes së që ti s'po ta japin. Këta s'madin mu që ta son vesin. Duhet të më u kallëu që di atë. Andaj kjo është vetpëlqim, sikur se ka fillim, apo andaj merr të drejtën e dietarëve, ulemave, kujdo qoftë tjetër, mjekëve, çka do qoftë, flet në ato pjesë që nuk i përkasin. Flet për atë që nuk është problemi i tij. Dhe në kodër saj, po du më thonë vëzëndëruar, se është një pyetje që ja kam bërë disa dietarëve, po na mund t'ja bëjmë vetes tonë. Ndërlidhet me këtë që po flasëm, shumë drejt për drejt. Neve na duhet me na pyet, edhe çdo kush pe neve ka këtë nështë s'po thëmë dilem, po s'paku ka qef me ditë. Në qoftë se një njeri kur s'fal nafile, i fal farzët të farzë s'është me fal sunetin, apo s'fal sunetin. Një njeri që si fal nafilet, që kë njeri a shkon xhehenem në xhenet, për farzë pe di hoq, nafile kush s'fal, a shkon xhenet në xhehenem, cila është përgjigje? A ka gjuna ai që si fal nafilet, a ka gjuna? Përgjigja e në cila është? Jo. Na që shtu thejme ato. Dietarët ka thonë ndryshe. Në qoftë se njëri nuk fal nafile, a shkon xhehenem, në xhenet, dietarët ka thonë se përgjigja në këtë pyetje nuk është as po as jo. Nuk është as po as jo. E cila është përgjigja? Kanë thonë dietarët përgjigja është kjo. Shikoje rolin e nafileve në jetën tënde. Në qoftë se çatëral e plotson me diçka tjetër, s'dyn nafilet. Po në qoftë se çajral mbetet i pa mbuluar me diçka tjetër, atëherë për shkak nafileve shkon njëri në xhenem. Cili është roli i nafileve në jetën e njerit? Dy role i kanë nafilet. Roli i parë i nafileve është që të plotson farzat. Sikur se ka në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çështja e parë që njeriu do të pyet është namazi. Në qoftë se ka mangun të çka bëhet, Allahu thot, shikoni në nafilet e robit tem. Sunete që i ka falë, qërni. Ka sunete, ja plëtsen Allahu me të farzët. Mangu, se kon i konë që duhet, kam fluturu me dikon që duhet, se kon sa duhet, plëtsen me nafile. Në qoftë se s'ka nafile, apo, ta është i shkon xhenem, jo për shkak nafileve drejt për drejt, po për shkak se farzën s'kime që ka më plësu ato. Qështu është për agjerimin, qështu për sadakon, zveç zeqat me dhonë, nëse s'ka sadak, zeqatin me bëmës me konë taman, s'ki me qana plëcu, shkanë xhenem ato. Andaj këtë duhet nafila, për plëcim. Edhe e dyta çka duhet nafila, që shumë e rëndësishme, ka bëme timën tonë, është se të preokupon me ato që të përket. Që kjo rol nafiles. Prandaj një njeri që sa angazhon vetëm me nafile, qoftë të agjerimit, qoftë të përmenjes së Allahut, qoftë të leximit të Kuranit, qoftë të faljes së namazeve, apo
s'është i angazhu me nafile. Ky njeri me diçka duhet më angazhu. Diçka duhet me shkuan, me çka më shkuan, tu marr me tjetër. Atëra i hin vetja në hoj. Që kjo është dera e rrezikshme e vetpëlqimit. Të miresh me atë që nuk të përket atë. E dyta që ulemat kanë thonë është prej shenjave të simptomeve se je prek nga kjo smundje, kanë thonë është që njeriu me e dasht vetin e tij. Po që kjo është tema jonë, e që shqibe me dasht vetin e tij, a ju kujtohet një ders e këna pakallzu atje tek pendimi, apo rreziku i nefsit. Sa i keqë nefsi. Vetja jote sa sherr mund me të bo, apo dietarët kanë thënë se në qoftë se këtë në rregull Allazni. Dietarët kanë thënë në qoftë se njeriu nuk është i vetëdijshëm për rrezikun e nefsit të tij, kjo i bie se është i prekur për vetpëlqimit. Prekja nga vetpëlqimi nuk po e lejon me ditë rrezikun e nefsit. Andaj sa më tepër ruhesh prej sherrit të nefsit dhe ja din sherrin, më tepër i sigurt për këtë smundje. Andaj nuk ka pas gjuma, nuk ka pas hutbe, fjalim që ka marrë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që nuk ka thënë wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Dhe kërkojmë mbrojtje tek Allahu që të na ruan nga e keqja e veteve tona. Në qoftë se nuk e ndin veten të rrezikuar nga veta jote, e ki këtë smundje. Je i prekur për këtë smundje. Sa më tepër ja dim hallin veti, nuk kemi të sigurt, unë e poruna, s'po i këto, sikur se kemi folë tek nefsi atje, aq më tepër je i sigurt. Sa më tepër je i sigurt për nefsit, aq më tepër je pa sigurt se je prek nga smundja vetpëlqimit. E kjo është manifestim shumë i rrezikshëm. Do të mos njohja e vetës, mos njohja e sherrave të vetës, mos njohja e dëmeve që mund të vijnë nga vetja jote, është një shenjë serioze se kemi të bëjmë një prekje të mundshme nga smundja e vetpëlqimit. Dhe e treta që e kam përmend dietarët është do të mundojmë me sqaruar se shumë është e rrezikshme. Allah na ndihmoft me kallëzu mirë dhe me kuptu mirë. Se me vetë shumë është e rrezikshme. E rrezikshme është për shkak të bu fjalë, se vetë ndoshta nuk është e rrezikshme. Dietarët kanë thënë, përmendin një rregull, po tani e sërë. Prej shenjave se njeriu është i prekur nga vetpëlqimi, i ka pëlqyer vetja, dukja, ka pëlqyer sa mirë po falën, sa mirë, apo? Ka thënë prej shenjave është të sbrapsurit e këtij njeriu nga adhurimi në momentet kur i duket se po ndodh një sprova. Çka i bjen kjo? Çka i bjen? Një njeri, shembull tek mund nuk ka shumë rëndësi, po përmani shembull sa për me ilustru, apo mos e përkufizoni tash këtë rregull në shembull. Po veç përmani shembull. Një njeri, për shembull, e kalon një haram caktum se ka bo. Se ka bo atë haram, për shembull kamatën, haramëve të mëdha. Ose me punu në vend haram, ose ka pas mjekrën, ose një motër muslimane ka pas mbulesën. Këto këto adhurime. Apo? Dhe duke e adhuru Allahun Azza wa Jall, duke u kënaqur me këtë adhurim, për një herë po shfaqet një herë që ka mundësi një shi bajegi i rrap me raptën. Apo? S'është tura kurgjë. Veç u shfaq atje në horizont një mundësisht pak më qetësi, ju lutem, se tema është pak e ndihshme. E kena nevojë për qetësi maksimale, Allah vesh problem. Duke e adhuru Allahun Azza wa Jall, apo për një herë ta shtje që tu na ton pesha, po na vjen një ra që Allahu na ndihmon për atë shi që ka më rafta. Apo edhe që kështu besimtari, tu e adhuru Allahun Azza wa Jall, për një herë po shfaqet në media, po shfaqet dikun, apo se këta që kanë kështu mjekra, e këta që kanë mbulesa, e këta që i falën të pagum, e këta këna mi marë tonë, me i këshyrë kush janë, e qka janë, e kështu, po shfaqet, s'po ndodh kurgjë, veç po shfaqet një mundësi, apo automatikisht e shetë dhe njerët nizim me kalkulutash, duhet dola me lonë këta, duhet me shku këta që apeshe, apo ulemat kanë thonë, në qoftë se kjo sprovë të smbraps
nga pozicioni i adhurimit jep me kuptu se ti e paske adhuru Allahun për shkak të vetë pëlqimit e jo për shkak të adhurimit. Kjo është e ronë. Nuk është e lehtë me kuptu. Një njëri që ka fillu me falë namazin për masë, ka shamin, apo, qëka do qo? Që e ka fillu me bo për shkak se e ka kuptu se që kjo është e vërteta absolute dhe për hir të Allahut për e bërë. Këtë njëri që qështu është lidh me Allah nuk ka mundësi as një furtun, as një sprov me smbraps. Ti në moment tush e qysh e di këtë hoqë, nuk di me të ka zonë fillim qysh e din. Mi po di e kur vin valt, edhe dalgat, edhe frimat, nuk i ndash adhurimit të Allahut Azogjel. Qëfar do t'je qmimi i goditjeve, këj bjenë se je ka për Allahun Azogjel. Por në qovë se thush, pelshoj pak se shtiru bo, ulemat ka thonë se ke pas për një me aptën. Unë e s'po thëmë. A ju kujtohet të të ubeja, se këtu mësime e thita me zvete, të të ube, a ju kujtohet kër pa të në folë atje për të ube në cilësore, kualitative, këna thonë se plët për njerëzve për shambull jam pendu për shkak se një ondre ka po kiametin edhe ka onë kuku për mu, o pendu, apo? O si ka dek baba, ka onë që tonë që të këna me shkua se, ka bo, a këna thonë që shtu të tje? Kjo goditja par, apo, ja ka kujtu të uben, por në qoftë të se, nuk ka investu mandin këtë të ube që të bëtë për shkak të Allahut, për hir të Allahut, jo për shkak të ondrës, nuk e mon nga të këtë të ube. A ju kujtohet që këna thonë që nëherë? A këna thonë që të? Qëto që kjo është e dersa për. Qëto është që kjo pika për. Do njeriu që nuk është në gjendje me ditë me vendos, se tash ashamina punën, sa vjetë më shku në shkollë Allah, apo, Allah e s'kem që me bo, i themi se nuk e paskashit për Allah azo gjela. Une nuk po thëmë. Kështu le matë kanë thonë. Andaj, këtu vinë sprova. Pse e ke qitë pra? A e dini që ka njerëz që nështë pak do pun i kishlon për momentin, po tash marrë thoi njerëz që e la dhe kjo apë. Apo? Do mon ti e të i bo me pëlqim, po të pëlqen që njerëz po të respektojnë për këtë vepër, se nesër, me të urrejt njerëz për këtë vepër, nisë me menu sa a me lona, mos me lona. Do në s'ka qimë për Allah, ka qimë se po të pëlqen respekti njerëz për këtë punë. Kjo është shumë e im, se merë vesh që tashti. Nesër kur vjen sprova e kuptan, ku je kona pëtan. A në sikur se ka thonë poeti, i njohën Arab ka thonë, kur bëhet lufta, qohet plohën i madhë. Plohën i madhë, nuk din, a je në nërmagara, mi magara, në kalja, në qka je, ku je, zdin mo, e pësilët e zopi. Thot, se ta'lemu idhan gjele l'gubaru, e tahte ke feresun e mhimaru. Që të ka thonë i poet Arab, kur je këtë plohëni, që atëre mërvesh, a je hypë në kalja, në magara. Që atëre din, kur pa u rogë konflikti, pa u fërku, pa ta prëvu në gjyrën, a e ki falca original, më marrë është qëfar në gjyrë e ki hala. Apo, nuk mund me di. A e ke pa do produkte që nuk mund është me marrë e dalu për original. Kur e dalën? Vë që shtu njerë janis me avu. Ka pak, lezëm, hyrshëm, janis me dalë në gjyrë, dhe është kja falca ka. Apo? E që shtu do njerës veç lezëm ka pak me i prek, e merë është se falca ka. Se ka original në gjyrën e adhurimin dhe Allahut Azza wa Jalla. E pse ka falsë? Po i ka pëlqyer rahat të kon. Për shkak të rahatisë u hin Islam, për shkak të së kaluarës, për shkak të respektit, jo për hir të Allahut Azza wa Jalla. Që janë rregullat e udhëtimit tek Allahu Azza wa Jalla. Që tuajnë ato që trujnë. Andaj disa dietar kanë thonë, për shembull kanë thonë disa ulema kanë thonë shtat. Do punë mënohu mos mu dalu shumë për tjerëve ata. Shumë. Po mënoj në kuptim sa të lënë shariatin. Nga se në qofë se dalu shumë për tyne, për njerëzve, për muslimanve, për shambull ata. Për shambull. Unë mendoj, nësë është mendim personal, po mendoj të u bazu në ato që disa djetore kanë thënë. Që dikush që i ma flok të gata, dhe thëtë është sunet i pejgamberit asam, unë i thëmë, po, ka më që me konë sunet, ose për shembull vesh tesh të Arabis, atje, apo, vesh që shtu që na vesh na. Thot që shtu të vesh pejgamberi sa më thëmë.
I themi po, unë s'po them që ki haram më vesh apo. Veç po them e ke sfidu në maksimum sinqeritetin, s'mundesh me qëndru apo. Apo nuk mundesh me qëndru. Nga mos qëndrimi prekësh me çka? Me vetë pëlqim apo. Andaj mos se sfido vetë me çka s'mundesh me duru vëllai. Rërat në limite të fundit ka era, ma mire ki jaftën. Se so me quhe hesapin shumë në alt, apo e i pagaqë me sinceritet, automatikisht reflekton me çka? Me vetë pëlqim. Pse? Se me automatizm o lazni jaftën. Fillon me i qu njerës që këta hala me pantolla në metë jaftën. Apo? Që këta hala këta, me kësi hala të sunë qëndron, se bagi qpesh ta kujton shketon këto hala, e një dit e dy dit qëndron, po 50 s'mund qëndron. Për këtë arsye, të pyqë vetën tonë, për një me, a ki qëto pse ka bo pejgamberi sa apo diçka tjetër? Nuk mundesh me ditë a ki për një me, edhe ty do këtë. Kur të vjen për shembull në i frime fuqishme, për shkak që saj që të e bo, kur të fërkohesh mirë, edhe shë që tërë ky fërkim, po ta mon ngjyrën origjinale të sunetit, e dije se ti për një me pas ke pasur. Me po kur fryma të vinë edhe ta qetë në shesh falcin, e kupton se të pas ka pëlqy që e gjendje, se ju bashkë për Allah e këna pasur. Që kjo është a që ka ulemat kanë thonë dhe se smbrapsja nga adhurimi i caktuar në kohën kur shfaqet mundësia, që shfaqet mundësia, se ka rrok halas prova, halan këto kërkush se ka marrë, një largë e kanë marrë atje, apo, po pi largë pi ka zonë, ki mundësi ti me koni radhës, veç i kaq, aja nisë me kalkulutash me njëre, që më radhë pak me do në gjami, pak edhe më hidis më mirë është, se që ashtu është veni, e që është me radhë, që ke i bjenë se ti se ke pas bashkë për një me aftë. A kuptove? Që kjo është a që ka thonë lemat për vetë pëlqimin aftë. Që të e në ato që janë për vetë pëlqimin. Mirë, edhe për fund, do të të qysh ka mundësi njeriu më disa, dhe me thonë, shkaqe praktike, që ndihmojnë më shëru prej vetë pëlqimit. Edhe pse këto janë qiceka, merëm ato që të përket, apo njëhe njefësin tanë, përsërit e vazhdimisht, rikonfirmaj vazhdimisht, sinceritet kejtën, apo që të ndihmojnë, të ruash nga vetë pëlqimi. Po i përmenin e do të shtume, inshallah, ato që në ndihmojnë. Ilaçi më i mirë, kundër kësaj smundje është dituria. Nga se ajo që më shumë të e shkakton këtë smundje është ignoranca. Çka në kupton me dituri e çka në kupton me ignorancë? Çka në kupton? Njeriu sa më tepër e njeh Allahun si bamirës ndaj tij, dhe sa më tepër e njeh vetë si mëkatar ndaj Allahut azza xal, më pak i bjen hise miran me vetë pëlqimin. Apo çka jam të përmendën për Allahut azza xal, po është marrë, çka më ka pa i mua që jam të bëna, është marrë vetëm me shkumenja për këtë punë. Apo dituria. Sa më ignorant je në këtë fushë, mundësia për goditja është më e mundshme. Gjithashtu të besoj që ndihmon me lejen e Allahu xhallahu ala të ruash nga vetpëlqimi është do të instaluarit e asaj që quhet el muraqaba, mbikëqyrja se Allahut azza wa jall. Për çka po të ka pëlqimin? Po ti e din që Allahu të ka pa këtu të bëj kështu, atë ka pa atë të thon kështu, atë ka pa çështu të bëj, po për çka prapë? Pa i shok me të pa, çka e të bëj ka vet, srim me ty më kur atë. Edhe pse ndoshta halal është. Megjithatë, intimiteti i njeriu personal apo e bën të shëmtuar para të tjerëve atë. Në keq të Allahu po të shë. Për çka po lavdënosh atë? Për çka po i vet pëlqimi? Muraqaba, mbikëqyrja e vazhdueshme e Allahu xhallahu ala mbi ty atë. Gjithashtu ajo që ndihmon me lejen e Allahu xhallahu ala të mbrohesh është shoqënia e mirë, që din kur me të lëvdu, e din kur me të këshillu, e din kur me përmirësu, din. Shoqënia e mirë, rrethi i mirë. Por fatkeqësisht njeriu nga është ndër rrethe që janë në njërin palë të ekstremizmit. Qysh është? Ka herë ose jenë shoqëni, kur shumë të lëvdojnë, apo edhe çmujnë pastaj, ose në shoqëni që hes lëvdojnë, kur s'ta din çka ke bo, apo detyrojnë zarr me qit punën që e ki. Njëri më qësë është i dukum që duhet, apo andaj të mëndini kur me lëvdu, kur mos me lëvdu, apo kur me pëlqy, shoqëni e matur, që me maturit din me lavdnu, me maturit din me hesht, ndihmon me lejen e Allahu xhallahu ala në mbrojtjen dhe nshërimin nga kjo smundje e madhe. Gjithashtu
Ajo që ndihmon të mbrohesh dhe të shërohesh nga vetpëlqimi është të falendëruarit e vazhdueshëm ndaj Allahut azza xal. Ka si do elhamdulillah, pe Allahu te kam elhamdulillah. Mësoj e gojën që këtë pe Allahut është. Kur që jam është, jam një argat, Allahu më ka ngarku, këtë pe ti është atë. Mos je marrë, mos u nik keq. Thuaj para Allahu xhallah. Shpreh publikisht, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Allahu thot, se përket begative të Allahut, shpreh publikisht. Sa sa kjo, këtë pe Allahut është. Wallahi Allahu na i ka dhënë. Alhamdulillah, ka mujt dikun të më i qiu. Përmendë që është vazhdimisht. Thaja nefsin, thaja e vetpëlqimin, apo duke ja kujtu vazhdimisht se begatusi i këtyre begative dhe dhëruesi këtyre begative është Allahu xhalla xhelaluhu. Gjithashtu për asaj që na ndihmojnë me lenin Allah xhalla ora të jemi të mbrotur nga smundja apo të shërohemi me lenin Allah xhalla ora është të investuar në një jetë vazhdimisht apo të investuar në një jetë vazhdimisht. Duke e pyet veten, unë me këtë punë, çka po du? Në qoftë se pa e dën Allahun sinqerisht, atëra hala nuk ka ardhur vakti që Allah me të lëvdu për këtë punë. Vjen vakti, prit, a ke vënë për Allah? Vjen vakti, jo më qiyam Allah të lëvdon. Ama në qoftë se ke bë për njerëz, gatash një javë me çu pa të lëvdu dikush ato. Se bon pimrana, hala kush s'ma përmani këtë punë apo? Andaj në qoftë se ki për Allah, investon një të vazhdueshëm. Për Allah ka me të livdu, Allah ka me shpërbly. Po në dynja Allah kërku si ka vull për i qili, robi jam, ti mire ki veç vazhdo. Apo, s'ka kësë, vahjo ndërprej. Pra në të investuar e vazhdush në njetë, edhe të ruajtur e sinqeritet me lejnë Allah Gjallola në ndihmon që të ruajmë nga kjo smundje. Dhe e fundit të shumë të janë ato që i kam përmend djetarët, po përmendi nga se kejtë të në animojnë me lejnë Allah Gjallola, t'ja aktivizujmë, t'ja shfrymë vetës të në vazhdimisht, t'ja kujtojmë vetës të në vazhdimisht, që të ruhemi nga kjo smundje e keqe. Dhe e fundi që do me përmend është të medituarit e shpesht të ndihmon me lejen Allah xhallahu ala me urujt pej kësaj smundje. Të medituarit në shumë rafshe. Për shembull, në qoftë se je prek nga vetpëlqimi pasuni, medito thuaj subhanallah, sa njerëz i kanë pas më shumë sone, po Allah s'ju kanë kryer punë apo. Po s'ju ka kryer punë, as për këtë smundje, as për këtë s'ju ka kryer punë. Në fuqi, thati Ibn Hazmi rahimullah, në qoftë se të pëlqen vetë se i fort, dije se ka hajvan që është më i fortë se ti apo. Tek e fundit. Apo më na për këtë punë, ai më i fortë, hajvanu më apo. Në qoftë se duket vetë që është shumë i bukur, ka hala hajvan më të bukur se ti. E ke pa ndot bukur mashallah, më i bukur se ka më i bukur se njëra apo. Që duket vetë kështu, di kujtoj vetë gjithmonë gjëja ka një, apo që s'shepasë me konjë ashtu, me koni bukur, po s'shepasë me konjë ashtu. Të medituar e shpesht me këto, me lejen e Allah xhallahu të ndihmon që të shosh nga kësmunje e keqe, që ta refuzosh vetpëlqimin nga zemra jote, të jesh modest për hir të Allahut azza wa jall. Kjo është ajo që do të patë mundësi më kësaj kohe, edhe pse tash jam përmend rregulla nga ndoshta edhe të përgjithshme, mirë, po me të vërtetë këto rregulla që dietarët i kanë përmend, që nga fillimi i definimeve atje deri në fund janë shumë të rëndësishme që t'i zbërthejmë në vazhdimsinë jetën tonë. Dhe gjithmonë në kuadrat e këtyre zbërthimeve ta kuptojmë dhe përcjellim gjendjen tonë se mos vall jemi prekur nga kjo smundje apo ka rrezik që të prekemi e kështu me radhë. Elës Allah në manuar që të na ruan nga smundja e vetpëlqimit. Na bën rob modest para Allahut të nështruar dhe modest para krijesave të Tij. Të ruhemi qoftë nga të prekurit apo të pastrohemi nëse mi prek nga kjo smundje e keqe. Me kaq po i do fund personte e inshallah do të vazhdojmë me smundjet e radhës inshallah në takimet e ardhshme. Zoti ju shpëlbojë sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.